kaq nga dhe amortizojnë, zemra po më plas. As telefonat, as i gjë. Po fëmijët... Po, nuk e duan. Është e tmerrshme, sinqerisht, më vjen shumë keq. Se janë vetë do rriten, do kuptojnë shumë gjëra. Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Keni hyrë në kanalin tim zyrtar në YouTube, Odeta Dume Mandro. Ju falenderoj të gjithëve ju që më ndiqni, më komentoni, më shkruani, në një farë mënyrë më jepni një energji pozitive për të qenë çdo ditë në këtë dritare, ku çdo kush që më shkruan dhe kërkon që zëri i tij të dëgjohet, të jetë në këtë hapësirë që un kam hapur tashmë në YouTube live me Odetën, kështu që ju falenderoj të gjithëve. Do të hap dritaren për Idën, e cila është gjyshe. Hallet e kësaj zonje duke sikur nuk kanë të sosur, kështu që e përshëndes me njëherë. Ida, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje zemër. Si je ti? Mirë të befsha, ti më ke qenë. Më ke telefonuar shumë herë në fakt. Po, të kam telefonuar nga e keqja zemër. Më ke telefonuar shumë herë dhe të kuptoj nga halli, ndaj dhe vendosa që sot ishe live me mua. Po, faleminderit kënaqësi dhe me ty. Po çfarë problemi keni, Ida? Dëgjoj zemër, unë kam 35 vjet. Pa shtëpi. Kam qenë te Hotel Muzeqeja. Në Hotel Muzeqeja kam marrë këtu tek stadiumi, edhe kjo shtëpia ime nuk është e imja. Bëhet fjalë për në Lushnjë, ku bëhet fjalë? Po, në Lushnjë, pranë stadiumit. Po, nga që the Muzeqeja dhe Lushnjë, po? Po, pranë stadiumit zemër, dhe ka ardhur një kryetar vetëm me mashtrime. Na ka ngënjur jashtë mase. Kam bërë statusin, kam dhënë gjakun e trupit, kam bërë statusin, e pas 3, dhe na kanë ngënjur. Na erdhi Riselda, kryetare e bashkisë, ku erdha votimet dhe më tha mua do të rregulloj ju me Llamarina me të gjitha. Vete takoj, zonja kryetare Riseldën, i kam thënë për Llamarina dhe për fibra. Ajo më thotë që nuk ka mundësi të ndihmoj për Llamarina dhe për fibra. Dashurita, ju nga jeni me origjinë? Unë vetë jam në Berat, jam martuar në Lushnjë. Më kështë shkruar në mesazh që burrit ka vdekur? Po, ka 13 vjet, me tuberkulozë. O, 13 vite që ka ndruar jetë. 13 vjet. Ju sa fëmijë keni? 4 zemër, 2 çuna 2 goca. E dashurita, më lejon do të pyes? Po zemër. Ju nga Berati dhe u martuat në Lushnjë. Po. Do të pyes dhe të më rrëfesh jetën tënde. Sa vjeç ke qenë kur u martove? 17 vjeçe. 17 vjeçe. Dhe si ka qenë jetesa jote në Lushnjë? Ku kam marrë burin zemër, ara me të ketë kujtare shpirti Arben Kallajnxhiu, vjerra ime kishte shumë fëmijë. Po. Vajta tek Unata në Tiranë, pastaj erdhëm këtu tek bashki, kemi marrë te Hotel Muzeqeja, një dhomë. Po. Na uqëm pastaj mbas 12 vjetësh, gjetëm në shtëpi këtu pastaj këtu në rujtje këtu, ja, një dhomë. Masë pastaj edhe ngela këtu më trajtë, se s'kam mundësi, nuk kam mundësi. Por pse? Sa vite martesë bëri me të ndjerin? 35 vjet. Por në këto 35 vite ju nuk u përpoq që të kishit një shtëpi tuajën? S'mundshim dot me zemër, nuk u mundshim dot, se ai buri punonte me sakrifica, po s'mundshim dot që të mishim një shtëpi. Dhe ju sot një jetë 4 fëmijë? 4 fëmijë. Qa moshe kanë fëmijët sot? Goca madhe kam 34 vjeçe. Po. Çunin e madh e kam 31. Goca bën tani 30, çuni i vogël bën 28. Pra janë të rritur të gjithë? Po, po. Të martuar? 2 gocat i kam të martuar dhe 2 çunat i kam të martuar, po ky çuni i madh ka lënë nusja dhe ka ikur. Punët e veta që u nda. Dhe po mbaj 3 fëmijë. Po kujdesesh për niprit dhe mbesat? Po. Por fëmijët, e kuptoj e dashurita që ke bërë një jetë të vështirë me bashortin, por fëmijët nuk munden do të punojnë, të marrin një shtëpi me qira? Unë dëgjoj zemër në çuni madh është shëmur me tuberkulozë. E ka trashëgimi. Nga babai. Po, çuni i vogël me fjalë vete punon, kështu lavazho, ku ka shi, ku do vej. Edhe si kështu nuk mundemi do që të blem një shtëpi tu bëfsha.
Por pas vdekjes së bashortit, le të themi para 13 viteve, jeta jote ka qenë e vështirë. U bë më e vështirë. Shumë, jo. Shumë, më shumë akoma, zemër. Më shumë. Por çfarë ka ndodhur me djalin? Pse nusja ka braktisur fëmijët? Me fjalë, çuni im kishte ca budalliqet e veta, po edhe ajo çik më shumë, edhe nuk mirëgjën kokta njëri me tjetri. Edhe asnjëri as tjetri më zemër. Tani mori fëmijët para 2 vjet e gjysmë kjo, ish nusja, i mbajti 1 muaj, mi solli kalamajt prap. Dhe unë përkujtese për kalamajt, mbesa ime të bën nesër 11 vjeçe. Ajo ka 2 vjet, as telefonat, as i gjë. Po pse nuk i telefonon fëmijët? Pare, ajo të shikoj jetën e vetë, bëfsha që unë jemi jetën e vetë. Unë jam, në fjalë do thoshti, jam sociale, po do përpiqem ti mbaj kalamajt. E qartë. Se më vjen keq, në kam të djali. Ty bravo të qoftë, por ti gjyshja je, nëna ka disa detyrime, jo vetëm shpirtërore morale, por dhe ligjore për ata fëmijë. Po fëmijët e kërkojnë nënën? Nuk e duan. Por pse nuk e duan? Nuk e duan sepse thotë një telefonat s'bej, nuk na pyet mamaja, nuk na bën mamaja për neve, na kanë fëmijë, nuk pyet. Ty të kemi mama, nene, baba, ty të kemi, thon. Sa vjeç janë fëmijët? Goca mbesa mirë nesër bën 11 vjeçe. Po, më the, çka ditëlindje dhe 100 u bëf? Rrofsh, faleminderit. Çuni nipi më bën 9 vjeç, tjetri i vogël që kam sëmur bën 7 vjeç. E dashurita, por mua më vjen shumë keq, por u bë një kohë gjatë, le të themi 2 vite më the që nusja ka ikur. Po 4 vjet ka që ka ikur të bëfsha. 4 vite, por shkaku i divorcit për çfarë ishte? Debate burë e grua të dyve. Edhe nuk është ndarë me celebrim, zemër. Por pse djali nuk i drejtoi gjykatës të bëjë celebrimin? Po sepse nuk kemi që ta ndajmë. Po ish nusja ku jeton? Nusja në Greqi, është martur, ka një fëmijë. Jo ka nisur jetën nga e para. Po. Dhe për 3 fëmijët nuk i telefonon ka 4 vite? Po. Nuk e ke marrë guximin ta telefonosh ti ish nusën? E kemi bërë, na ka bërë blok dhe kemi bërë blok. Se një nën, ku nuk pyet për fëmijën tu bëfsha qa pret ma. Dhe mua vjen keq që ata fëmijë të vegjël po rriten pa dashurinë e nënës së tyre. Po dhe. I mban nena, i mban gjyshja. I qartë, jeni ju tashmë që kujdeseni për ta. E dashurida, nëse ish nusja e djali do të dëgjonte, nëna e fëmijëve, e nipërve dhe mbesave të tu, do dohet i përcjellje një mesazh ditën e sotme? Unë i përcjell vetëm të interesohet të paktën të marrë një telefonat i pyesi. Ke që mami sini? Ka që asnjë gjë tjetër, se unë jam e zonja veç për kalamajt. Se fëmija tani ka nevojë për nenën, se kutrit nuk ka nevojë pastaj tu bëfsha. Se janë vetë do rriten, do kuptojnë shumë gjëra. Por djali i vogël nga se vuan? Me epilepsi. Epilepsi. Çfarë kanë thënë mjekët? Qa me ilaçe tu bëfsha, i bëra ekzhen e kokës t'ka dalë keq, i bëra skaning të martën, do ta çoj prap në Tiranë. Ndërkohë djali juaj, le të themi, është i vetmi që kujdeset në anën financiare për rritjen e fëmijëve. Qa do bëj tu bëfsha? Por ajo me 55.000 lekë për kraje se nuk kam qa bëj. Por ajo si është martuar, se nuk është ndarë me djalin tënd? Nuk është ndarë, me celebrim është me djalin tim. Por ai fëmijë që ka lindur në Greqi, e dini ju që është regjistruar në trungun tuaj? Jo, më tha mua ajo zemër, nuk është regjistruar tha me... Po na jo uzura. E ke regjistru me tonë tash me minë çuni, se si do vi puna e ka ngarkim djalimi tash. Jo tha e ka marrë emisi për ta. Dhe gjatë dita jo s'mori me në telefon tu bëfsha. Sepse ai fëmijë, nëse ajo e ka regjistruar në Shqipëri, automatikisht regjistrohet me nënën, aty ku është nëna. Nëna është në trungun tuaj, vazhdon të figuroj ligjërisht e martuar me djalin tënd dhe ka marrë atësinë e djalit tënd dhe mbi emrin tuaj. Logjikisht. Kështu që ajo duhet të bëjë patjetër divorcin. I thash, më dërgo kartën, i thash unë,
që ta bëj atë, nuk e dërgote për mazallar kartën. Po ç'të duhet karta e saj? Kërkesën Por të bëj atë duhet, po duhet e certifikati i asaj me zemër. ju mund i drejtojni Karta, fotokopja kartës. ju i drejtojni gjykatës, djali i drejtohet gjykatës për të kërkuar divorcin dhe gjykata pastaj e thërret atë dhe bëhet divorci. E dashurita, e kuptoj që jeta juaj ka qenë e vështirë që kur je martuar, ke humbur bashortin, tani rritë fëmijët e tu, je detyruar të rritesh dhe fëmijët e djalit. Me çfarë jetoni? Me që ato me kushtet të vështira tu befsha. Qa më bje jashtë e më bje brenda. Me borgje, është turp që të them që të marrë, janë futur të buka 28.000 lekë të ushqimet, po prapë mase, unë punoj me një lokal pastruse. Po marë, po laj borgje, si që marë kejme djali veti laj borgje. Dhe i kam vajtur zonja asajta Ariseldës, dhe më thëmë me një shtëpi me qera, po mu nuk ma shu se quni më prish murit, më prish gjerat, edhe unë s'kam mundësi t'i paguj shtëpinë e tjetrit. Ajo vetëm na gënje në Riselda, vetëm na mashtër nuk mundem dot, qa të kërkoj tash llamarina dhe fibra, dhe fëmijët e mi pak të rinë, si njeri, mos risi qeni tash. Po sa nuk mundemi dot në tha jo, nuk po për vota pse e treti tash në Riseldës. Por që vini për vota i tash, dhe për neve s'na ndihmon tani i tash. Ku e ke hallet të se dhe në njerëz jemi, nuk jemi kafshi tash. po fëmijët në shkollë shkojnë? Goca e kam çu klasë 6, çuni klasë 2 të tjetri pari. Dhe në shkollë? Po, i qoj. Na njerë ku i kam pa qef që s'kam të ardha t'i qoj, na njerë i mbaj në shpitu, bërshë. Na njerë i qoj, na njerë si qoj. E shikojnë dorën e shokve, shoqeve që hane, vishen. E dashurita, unë uroj dhe shpresoj që zëri jo të dëgjohet sot në këtë live, më vjen shumë keq për gjendjen në të cilën ndodhesh, mbi të gjitha më vjen keq për ata 3 fëmijë të mitur që janë braktisur nga nëna e tyre dhe ajo nuk i telefonon fëmijët e vet, të këshilloj që djali të bëj divorcin dhe të marri kujdestarinë e fëmijëve dhe ligji asaj t'i vendosi një detyrim ushqimor që ajo duhet ta pagojë për ata fëmijë, se ata fëmijë nuk kanë ardhur në jetë vetëm, kanë ardhur nga një nënë dhe nga një baba që kanë detyrimet barabarta për rritjen e tyre. Normale. Po. Do të thotë vetëm një gjë zemër, të lutem. Për punën e Riseldës, kryetares bashkisë Lushnjës, po. Të vej dorë për ne fukarin që jemi. Po, mund t'i drejtosh një mesazh kryetares së bashkisë të qytetit të Lushnjës, uroj që ajo të na dëgjoj, çfarë do i thuash? Llamarina dhe fibra, se unë nuk mundem dot, ajo ma ka thënë me shtëpi me qera, po unë kam nipin që kam të sëmur. Edhe nuk mundem dot, se mu të prishin një dollap, mu të prishin muri, mu të prishin derën, mu të prishin penxeren. Mirë. Më kuptoni të, pse është i sëmur. Po pse djali është agresiv, nipi? Shumë, a i vogli, shumë. Por me edhe me prish gjerat, unë nuk kam lekë, zemër që t'ja pagoj tjetri. Por mjekët çfarë kanë thënë përveç epilepsisë, çfarë ka ai? Egresohet, bet me vrik shumë, ai dhe këtu neve na qas na thot, qas na bet, se është i smur. Ka prapambetje mendore? Po. Është dhe me prapambetje mendore? Po. Me fjalë flet këshuja, flet. E qartë. Flet. Po, vajta e takova, para 3 mujve, para vitit 3, mbrapa vitit 3, më falë, mbrapa vitit 3, që i thamë për lekët e përkrajës, që të bjede ne për kalamajt për vitri. O zoja Riseldi, thash, që do bësh për shpi, thash, se po më bje komplet dhe të vani në shpi ato fibrat që ka marri, thash. Të më shikosh me zëmë tanis me video, shtesën jashtë, këtu më flenë 2 kalamajt. Qunit i shtroj këtu në mbërdhe. Jashtë, qa bje jashtë e bje brata, shikosh këto do thush ku po ri. Ajo nuk do t'ja di fare për neve. Vetëm ku vjen vota të Riseta dhe më ka premtua që do të rregulloj unë. Do t'i rregulloj tha Riseta. Riseta si gjes po ben. Dhe mesazhi është i qartë, i bën thirrje kryetares së bashkisë të ndihmojë. Nuk ndihmona me zemër jo, nuk ka mundësi thot ajo. Nuk kemi fondi që të marrim llamarina dhe fibra thot. E qartë, e kuptoj, gjesi uroj dhe shpresoj që
Bashkia e qytetit tuaj t'i kthej syt nga qytetarët e vet, duke ditur që ju keni votuar për ta dhe sigurisht ata kanë përgjegjësi për ju. Uroj që ajo të marrë një hap të rëndësishëm për të ndihmuar në atë dhomzën e vogël, për të ndihmuar për çatin që mos të pikojë dhe uroj që zëri juaj e dashurisë të dëgjohet. Kështu që ne do mbetemi bashkë në kontakt dhe u boft më e mira. Atë ke që negojse di si jam zemra jote, për zoti, vetëm zemra më të koniki rrugës dhe vetëm qaj, botem qa do marrë kalamarit, vetëm ma shiko qik të lutem shpin, e do thush ke të drejt, shiko e qik, shiko. E qa? Shiko. Shiko jashtë, të lutem, vetëm po të njëve thoj me të ketë drejt, shiko që këtu ja, shiko që se jetoj, kam vetë sa tylla që kam gjetur në përkosha, që mos fry jashtë, shiko si jetoj, qa bi jashtë e po bi brenda, Të mërshme. Ja, s'ku flem, unë ku vjen dimri, që fle jam më këtu për jashtë të fle. Shtroj 2 kartona dhe një batanie dhe se s'kam qa bat. Është të mërshme, sinqerisht, më vjen shumë keq. Më dhimbset kjo që po dëgjoj ditën e sotme që jeton në këto kushte, unë i pash ti më tregove me kamër live në këto momente ku jeton Ida. Nuk ka mundësi këtu befsha, nuk ka mundësi që të marrë në gjë për kalamaj. Ashtu të dëgjoj që qa po marrin veresie. Ja, goca, nipja, ty, qa ti bej? Nuk ka mundësi të befsha që unë ti marrë vlera kalamajve. E po në 2026 në mes të qytetit të Lushnjës të jetosh ashtu është të merë. Nuk do t'ja dik zonja Riselda fare, mos them zonja fare, ka e kryetare e bashkisë, fare, ajo vetëm për njerëzit e vetu bërfsha. As do t'ja dim dhe për fukarenta ajo. Gjithsesi, uroj që të na dëgjoj sot dhe të reagoj për familjen tuaj, por ajo që unë të këshilloj është që edhe djali t'i japi pak forca, të gjej një punë stabël, sepse jetesa është e vështirë. Kryetaria e bashkisë nuk mund të ndihmoj pafundësisht, nëse ti nuk punon edhe djali nuk punon. Dhe gjithë zemën, quni më vete punon kështu lavazhe, po ku sëmuret quni më dhe shtratin këtu, se më si puna babës vetë. E mbajt fryme, kam shru spitali, kam marrë dhe ilaçe. Jam ajt në halë me ti, zonë qa zemra po më plasë. Qartë, mirë, e dashur Ida, do mbetemi bashkë në kontakt, të uroj gjithë të mirat. Faleminderit, të pus në largë dhe mbarësitë dhe në zoti zemër. Faleminderit, miru pafshim. Qofsh mirë zemër. Mirë, ne do qëndrojmë live sërisht edhe për disa minutat të tjera, sepse do të zhvendosemi në këto momente. Kishte probleme në punë, edhe vinte shfryje gjithmonë me mua. Ai ishte gjithmonë me nerva, gjithmonë. Kam ndetur me të, me burrin, për hatrin e fëmijëve, punoja në shtëpia, rrisja fëmijët edhe më duhej të merja me të mira edhe bashkëshortin. Imagjino se çfarë force. Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video, jeni live me Odetën. Ditën e sotme në live-in tim unë do hap dritaren për një 66 vjeçare, ajo quhet Eva, dhe është larguar nga Shqipëria me eksodin e vitit 1990, por fatkeqësisht sot pas kaq shumë vitesh, ai ka ngelur e vetme me vajzën e saj Klaudiun dhe jeta e saj është në rrezik. Në fakt Eva më ka dërguar një email që jam shokuar teksa e kam lexuar dhe unë dua ta ftoj sot në këtë live për të dëgjuar historinë e jetës së saj, emigrante prej shumë vitesh në shtetin italian dhe sot ndodhet me të bijën në një pyll e vetme. Çfarë ka ndodhur e mësojmë tani. E dashur Eva, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje edhe nga ana jon, nga Eva e nga Klaudia. Klaudia është vajza, më gaboj. Po, Klaudia është vajza. E dashur Eva, më ke dërguar një email që ndodhesh në një vend jo të përshtatshëm dhe që është dhe rrezik për jetën tënde dhe për vajzën tënde. Po. Por çfarë ka ndodhur? Ma shpjego. Atëre, ne jemi këtu në Itali nga 33 vjetë që jemi këtu në Itali, që në 91-shin. Po. Edhe unë kam 3 fëmijë, 2 vajza dhe 1 djalë. Po. Vajzën e madhe e kam invalide.
Edhe është një qendër ajo, se duhet jetë e ndjekur në përqendra. Vajza e dytë, Klaudia, është studente, po mëson dhe studion, me fjalë. I mungojnë 3 provime në jurisprudenca për avokato, për avokate, insomma. E djalin e kam student, jeton për esapin e vet, jeton edhe punon. Edhe është me studentët e tjerë, bashkjeton me studentët e tjerë që ndajnë shpenzimet e qeras, me fjalë. Po? E unë aktualmente jetoj me vajzën time. Tashti unë ta tregoj se si ka ndodhur ngjarja. Por bashkëshorti, e keni bashkëshorti? Burrin e kam pasur dhënues. Na ka dhunuar mua edhe fëmijët. Unë për hatrin e fëmijëve e kam lënë gjithmonë, si me thënë, e kam lënë rria, nuk i jepja përgjigje, me fjalë e lija që nuk i përgjigjesha gati kur atij. Edhe Elia ai u qetësonte. Kam nditur me të, me burrin, për hatrin e fëmijëve, se do mi merrte asistencë sociale. E dinti, me asistencën sociale kur ndërhyjnë ato, fëmijët nuk i shef më. Edhe unë, kur u rritën fëmijët, unë undava. Undava e ky filloi duke lujt bixhos në për makineta, si quhet atje në Shqipëri, unë nuk e di. Kazino, po. Kazino, filloi ky të lujt. Kështu që familjen e mbaja vetëm unë. Në fund, unë undava se, më falni, unë undava në fund se nuk mund të duroja një situatë të tillë. Edhe si përfundim, unë ngela me djalin që studion në Ancona, edhe me Klaudien. E dashureva, më lejo të bëj disa pyetje për ta kuptuar qartë historinë e familjes tuaj dhe pse ju sot jeni në rrezik së bashku me vajzën Klaudion. Ju më treguat, Eva, që në vitin 1991 keni emigruar dhe keni mbritur në Itali. Po. U vendosët në çfarë qyteti të Italisë? Në Brindisi. Në Brindisi. Bashkëshorti juaj që sot jeni ndarë, si quhet? Prel. Është nga Shkodra. Dhe unë dua të më tregosh për jetën tënde në shtetin italian. Pra, të kesh emigruar prej kaq vitesh nga Shqipëria dhe të përfundosh shumë keq, diçka ka ndodhur dhe unë dua ta dëgjoj rrëfimin tënd. Po, ta tregoj unë. Atëherë nga Brindisi kemi ardhur në fshatrat e Urbinos, në një fshat të Urbinos. Nga Urbino pastaj kemi ngelur këtu në zonë, në Marke, kupton? Fëmijët kanë lindur në Itali? Fëmijët kanë lindur në Itali. Vajza ime Klaudia ka lindur me njëherë të nesërmen, ka lindur në Itali. Edhe djali ka lindur në Itali. Pse ju keni qenë shtatzën? Vajza e madhe ka lindur në Shqipëri. Pra, ti ke qenë shtatzën dhe me një fëmijë kur je nisur për në Itali. Po. Ju keni ardhur në Itali me një traget panameze. Si ka qenë jetesa jote? Ishin 25.000 shqiptar te ky trageti. Ky traget ishte i fundit që u nis nga Shqipëria. Mund të më tregosh ato momente si vendose së bashku me bashkëshortin atë kohë që të niseshit drejt Italisë? Me thënë të drejtën, kam pas një korrajo shumë të madhe, se isha me barë, me fjalë. Në të nesërmen, në mëngjes, më kanë quar në spital edhe linda vajzën unë. Linda Klaudien. Pastaj nga spitali na ka thirrë një familje nga Urbino, nga fshatrat e Urbinos, edhe ne erdhëm këtu në Marke, me fjalë. Por jetesa jote nuk ka qenë fort e mirë në shtetin italian, sepse më tregove që bashkëshorti ka ushtruar dhunë të vazhdueshme ndaj teje. Po. Ishte gjithmonë i pakënaqur. Edhe te fëmijët, te unë edhe te fëmijët, po unë e duroja se nga halli, ç'a do bëja, unë kam menduar fëmijët, në momentin që fëmijët u rritën, unë atë e ndava. Isha e detyruar të ndaja, unë kam bërë çmos me shpëtuar familjen,
që të rrinim gjithë bashkë, po ishte e pamundur, se ai jo vetëm që dhunonte gjithë familjen, po edhe lumte me fjalë, gjithë këto tipat e lojrave. Ai është një person që një person, nëse do me gjetë sebepin që me uzan, e gjen. Ai ishte një nga këto persona. Se humbte loja, i kupton? E humbte lojën ai për shembull, ose kishte probleme në punë, edhe vinte shfryej gjithmonë me mua në shtëpi. Edhe unë kam pas probleme në punë, po problemet e punës unë e leke puna. Kur vike shtëpia, njeriu sillet si njeri. Ai ishte gjithmonë me nerva, gjithmonë. Unë e kam kryesisht kam menduar fëmijët. Ja pse e kam lënë pas dore karakterin e ati. Nuk m'interesonte mu karakteri ati. Unë bëja sikur s'kishte ndodhur asnjë gjë. E merja gjithmonë me të mira, edhe kështu kam arritur me shpëtuar fëmijët, se kur ty asistenca sociale, ti merr fëmijët edhe ti nuk i shef më ato. E kuptoj. Unë për hatin e fëmijëve kam bërë sikur s'kishte ndodhur asnjë gjë, e merja gjithmonë me të mira, edhe ja arrita qëllimit tim, me një durim shumë të madh. Pra ti nuk e dronësove asnjëherë. Punoja në për shtëpia, rrisja fëmijët edhe më duhej të merja me të mira edhe bashkëshortin. Imagjino se çfarë force kam pasur. Sa vite martesë qëndruat bashkë? 30 vjet, gati. Dhe pas 30 viteve ti dhe fund kësaj martese? Po, se isha e detyruar. Konkretisht? Isha e detyruar. E qartë, për shkak të dhunë, para sa vitesh jeni divorcuar? Ka gati 10 vjet, edhe më shumë që jemi divorciu. Por ndërkohë fëmijët kanë raporte me babain e tyre? Fëmijët janë shumë të mirë, si djali si vajza. Të madhen e kam në përqendra se është e smur. Po djali dhe vajza janë shumë të mirë. Jam shumë e kënaqur prej tyre, se kanë studiuar edhe kanë punuar. Edhe unë kam punu ditë e natë me ndihmu fëmijët, veten time, edhe me jetu me fjalë. Për shpenzimet, për makinën, për shembull, për shpenzimet e jetës, kështu. Por djali me vajzën ka kontakte me babain? Vajza po, mirëmëngjes, mirëmbrëma, kështu, ma nuk është se kanë një marrëdhënie, po mirëmëngjes, mirëmbrëma, kur e shohin edhe çdo njeri bën jetën e vet. Kurse djali as pak. Por vajza e madhe që e ke në qendër ka lindur me probleme, nga se vuan konkretisht? Jo, nuk ka lindur me probleme, po është smurur në moshën 16 vjeçe. Filloi me problemet psikologjike ajo, edhe pastaj nuk doli hyni te problemet psikiatrike, kupton? Vajza. Edhe ngeli kjo e smur vajza, me një smurje të pashërueshme, me fjalë që duhet jetoj me sëmundjen që ka. Ndërkohë, mundësia për të shkuar e viziton, si është gjendja e saj sot? Gjendja e saj, ajo është 37 vjeçe, po mentalmente, nga ana mendore, është si një fëmijë 10 vjeçe, 12 vjeçe, kështu. E kuptoj. Nga aftësia mendore. E dashur Eva, ti më tregove që ke 10 vite që je divorcuar me bashkëshortin dhe dua të më tregosh si kanë qenë këto 10 vite e vetme me fëmijët. Atëherë, unë kam punu në spital, bëja asistencë private në spital me të smurit me fjalë në spital. Kurse gjatë 10 ditë ose 12 ditë punoja në spital, bëja asistencë private. Kurse ditët e tjera të muajit, punoja në për shtëpia, pastrim shtëpiash, asistencë e këtyre personave anciani, si tonë shqip, të vjetër me fjalë. Të moshuar. Edhe të moshuar. Edhe
ka punuar djali, ka punuar edhe vajza. E të tre e kemi ndihmuar njëri tjetrin. Tani do të shpjegoj se si erdhi puna që unë arrita deri këtu. Atëherë unë, kur ishte Covid, unë e humba shtëpinë, se unë ngela e vetme nel percorso, si thuhet, ngela e vetme me fjalë, unë isha me burrin edhe ngela vetëm. Unë nuk mund të ndihmoja fëmijët për studime, se ato punonin, po nuk dilnin lekët, ishin gjithmonë pak. Kështu që i ndihmoja dhe unë. Unë do të mbaja familjen me shpenzimet e familjes. Kisha dhe makinën, se me makinë do shkoja në punë. E qartë, kuptoj. Edhe për të ushqyer duhet të ushqeshim. Kështu që kur ishte Covid, unë e humba shtëpinë. Nuk patë mundësi ta pagoje. Me punu, se ngela pa punën, një vit. E qartë. Me ato pak lek që kisha me një anë, unë kam mbajtur familjen. Kur mas një viti fillova punën rregullisht unë, po në spital nuk mund të punoja më. Punoja vetëm në shtëpia, se mbas Covid, në spital nuk mund të punonte më asnjë. Që punojësit që punonin për hesapin e vetë, që bënin asistencë private, nuk mund të punonin më në spital. Kështu që rroga ime u bë gjys rroge, nuk ishte mas në spital. Se në spital unë merja 1.000 euro. Edhe 1.000 euro i merja në shtëpia, unë merja 2.000 euro në muaj. Me 2.000 euro në muaj, unë isha në gjendje të ndihmoja fëmijët, të paguaja mutuon e shtëpisë, edhe të palonim për të ushqyer. Kur unë mbas Covid, unë kam mbajt familjen me ato pak lek që kisha. Pastaj fillova duke punuar në shtëpia, edhe me një rrogë të vogël, 1.000 euro në muaj, unë nuk mund të paguaja mutuon, se e humba shtëpinë. Më trego të lutem Eva, si e humbe shtëpinë? Ishte një shtëpi që ta kishte dhënë shteti italian, ishte një shtëpi që e kishe marrë me kredi, ma shpjego. E kishe marrë me kredi këtë shtëpinë, e blem, një apartament të vogël. Po? E blem. Të shtëpi, unë ngela e vetme, pse burri unë ndava me burrin dhe burri nuk më jepte lek për të paguajtur mutuon. Kështu që unë vetëm, me 1.000 euro në muaj, unë nuk mund të paguja mutuon që ishte 500 euro në muaj. Pastaj me 500 euro që më ngeleshin mu, si mund t'jetoja unë? Atë paguja bileta, apo t'jetoja unë? Shtëpin ta mori banka, ku kështë marrë kredin? Pastaj shtëpin ma mori banka mu, shkoj në Ast, shtëpia, shkoj në Ast. Kjo kur ka ndodhur? Kjo ka ndodhur 4 muaj më përpara. Para 4 muajve? Shtëpia në Ast. Para 4 muajve, juve ju nxorën nga shtëpia? Jo, ne nuk na nxorën nga shtëpia, dolëm ne nga shtëpia. Adesso tashti të tregoj unë se si ishte muhabeti që ne dolëm nga shtëpia. Unë shkova në bankë, edhe banka mu më tha, e vërtet tha që ti e ke humbur shtëpinë, po ti tha, ju mund të rrini, tha, në apartament, derisa të shitet apartamenti. Ju mund të rini 6 muaj, mund të rini 3 muaj, mund të rini dhe 1 vit, tha, derisa të shitet. Ma në momentin tha që të shitet apartamenti, ne ju japim 3 muaj, tha, afat, që me dal nga apartamenti. Edhe mi thash drejtorit bankës, va bene, i thashun drejtorit bankës, shumë mirë, i thashun, edhe unë po bëj kështu, i thashun, dakord. Kur e morën vesh komshit, poshtë nesh, që ishte një çift i droguar, poshtë nesh, bënin zhumë gjithë natën pa gjumë. Tashi në momentin që unë e humba shtëpinë, isha me vajzën time, me Klaudjen. Klaudja studionte edhe punonte 3 orë, edhe studionte, se ka 3 provime me mbaru universitetin. Edhe nuk mund t'i marrojmë të këto provime, se ka 2 vjet që këto qifti i drogun, që nuk na lën me fjet gjumë, as me fjet gjumë, as me jetu. Përplasin kantelin, portën. Se si keni denoncuar?
Na hishin dritat. Më shdjegur lavastovilja edhe frigoriferi. Vetëm se ishin 2 gra vetëm. Eva, pse nuk I denoncuat këtë çift që ishin të droguar që po sillnin probleme në familjen tuaj? Tashti unë shkova te karabinieri dhe I thash këtu është muhabeti. Edhe karabinieri më tha karabinieri që tha mundoni tha të flisni me familjen e këtyre tha. Këtyre me prindrit. Edhe unë I thash një gjë këtu. Ne jemi njerëz I thash që nuk du me bo denunça. Ne jemi njerëz I thash për harmonin. I thash një gjë këtu. Ju I thash nëse ju nuk krijoni probleme, ne I thash nuk jemi të bo asnjë gjë I thash këtu. Tashi ç'a bon këto? U bon kundra nesh. Ne tashi ishim të qetë që puna kishte mbaruar aty. Po ç'a bëri kjo familja e droguarit? I bëri gjithë këto se ky s'pa çonte drogën, ky çonte drogë edhe këtyre komshive të tjerë. Edhe u bën tashti kundra nesh, na bën denunç ato, vjen që më ja bën ne denunçën. Se ne tham po e mbyllim këtë punë, keni bo ç'a keni bo, ta mbyllim këtë punë. Po çfarë ju denoncuan? Se jemi për harmonin. Tashi ç'a bën këto? Me dal këto nga ana e pastër, sikur s'kishim bojë gjë, na e hodhën ne. Sikur ishim ne shkaktarët që bonim gjithë këto zhurma, edhe jo ato. A kupton? Bon të kundërtën. Po çfarë ndodhi? Tashti ne kishim prova, kupton? Që ne me provat që kishim, ne ishim rregull që nuk ishim ne shkaku, po ishin ato. Tashti ato na bën denunçme. Kur ato inkuirentit, me fjalë, e panë që ne kishim të drejtë, e mbyllën këtë punë, e mbyllën. Tashti këto, karabinjerët kujtonin se puna ishte mbyll aty. Edhe shkojnë te karabinjerët prap me u anku, këto nuk po pushojnë. Tha, kome majmë thanë mu, si është kjo punë? Nuk pushojnë, I thashur. Po ju tha, ora maj tha, ju tha shpin tha e keni, thanë karabinjerët, ju tha shpin tha e keni humbur, tha. Ju tha dhe mund gjeni tha shtëpi tjetër, se duke marrë parasysh që këto ishin të droguar, kupton? Ju kishit vite që jetonit në atë shtëpi? 15 vjet. Por si ka mundësi që këta fqinj nuk kanë sjellë probleme përpara dhe kohët e fundit sollën këto probleme? Jo, këto kanë ardhur të fundit, po njerëz të tjerë, familje të tjera që kanë qenë aty në atë kondominio, kanë ikur, e kanë shitur shtëpinë dhe kanë ikur. Edhe unë desha ta shisja shtëpinë e të ikja. Po nuk munda me e shit shtëpinë, kupton? Edhe unë kisha mundësi me e shit, po nuk arrita me e shit shtëpinë. Se kisha me kredi, e qartë. Dhe çfarë ndodhi më pas? Pastaj ç'a ndodhi? Karabinjerët thanë duke marrë parasysh se ato nuk pushonin ato, vajza nuk mund të jepte provime, nuk mund të jetonte. Një ditë unë dola nga puna, se unë punoja ditë natë, bëja badante, si punë. E dola nga puna unë e gjeta vajzën të shtrirë në cimento, I kishte ratë fikët vajzës. Po pse? Edhe unë e lash punën pastaj. E lash punën edhe I ka me vajzën unë. E mora vajzën, mora rrobat, edhe erdha këtu në një vend tjetër, në mes të maleve. Eva, aktualisht Ti ku jeton? Ke lënë shtëpinë dhe ku je? Unë jam gjithmonë këtu në Marke, po në mes të maleve, në një vend malor, kupton? Ka familje të tjera rreth e përqark? Ka familje të tjera, po. Ky është një vend në mes malit. Këto familjet që janë këtu, janë njerëz vendali, kupton? Edhe është vend I vogël, nuk ka perspektivë as për punë, as për shtëpi këtu. Kam gjetur 3 punë si badante, ma punë në zezë. Unë po nuk pata një kontrat pune, mua asnjë nuk ma jep shtëpinë me qira. Se unë du të afrohem afër qytetit, ku më jepet mundësia të punoj në rregulla. Shtëpia që jeton tani, si e ke marrë me qira? Jo, nuk jam me qira këtu unë, te kjo shtëpia. Unë jam në një garazh. Në një garazh jeton? Po, ta tregoj tashti se si erdhi puna që unë erdha në këtë garazh. Po. Unë punoja te një burr, te një familje, që kjo familja jetonte në Pezaro.
në Pesaro, ky burri punonte në bank. Ky doli në pension edhe bleu një shtëpi në mes të maleve. Se ishte në pension edhe sa për ajër të pastër, kupton? Edhe kur unë ika nga shtëpia, unë e pyeta këtë person. Thashun, a mund të vi ke shtëpia jote, thashun, për pak kohë, thashun këtij personi, se më njifte prej 20 viteve, edhe të shtëpia e këtij personi kisha punu prej 10 vjetëve, që bëja punë të shtëpisë. Kisha qelsin unë të kësaj familje. Kur unë ika nga ai vend që isha afër famës, erdha te ky person këtu, në mes maleve. Ky më tha mu, unë kam garazhin, t'jap garazhin, tha, se shtëpia është apartament shumë i vogël, edhe ky person është invalid. Kupton? Edhe i duhet ati me i fjalë që me një banjo, ai nuk ishte mundësi që ne të rrinim ai të ka dhënë një garazh të makine që ti rrim edhe poshtë, se kemi hall. Kemi hiki thashun nga violenca e këtij kondominios. Prandaj thashun ne mund të rrim edhe këtu, me shpresë që mund të gjenim një hyrje. Kupton? Ne tashti kemi 4 muaj ke ky garazhi, që nuk kemi gjetë as shtëpi, as punë. Se unë punën e kam gati unë, po problemi im është për shtëpinë. Se si mund ta lej unë, unë tashti jam në fjalë me një familje që të hynë punë si badante. Është afër Pezaros. Tashti unë, si mund ta lej unë vajzën time me një garazh? Vajza ime është 33 vjeçe, nuk është e vogël, po situata është shumë e keqe. Këtu nuk ka as banjo, as ujë. Me një qenë, ta lej vajzën vetëm, me një qenë, me rrobat e gjithë shtëpisë këtu. Unë nuk jam e qetë që të punoj me një situatë e me një gjendje kështu. Po nuk e folur me ish. Pra ne nuk kërkoj një shtëpi afër për shembull, on Pesaro, on Ancona. Edhe unë shkoj në punë me një herë, edhe vajza ime. Problemi është për shtëpi me qira. Pse do thushti? Se nuk ta japin shtëpin, por nuk pate një kontratë pune. Plus duan firma nga një person që të ketë që tjetë me fjalë në gjendje të mirë ekonomike, plus duan edhe që ky personit na bëj edhe garancinë nëpërmjet bankës. Nuk e mundur do të flasësh me ish bashkëshortin apo me djalin që në këtë situatë është e vështirë që jetë? Nuk kanë mundësi ato. As bashkëshorti nuk ka mundësi, as djali. Djali im është në një apartament me studentët e tjerë. Çdo njeri ka dhomën e vet, çdo student. E kuptoj për djalin, por ish bashkëshorti ndoshta jo për ju, po për vajzën e tij. Po kam folur unë, po nuk duan ato vajzë. Kjo familja nuk don një vajzën e ati me fjalë aty. Jo të gjithë familjet të pranojnë. Kjo familja ku me fjalë është baba e Klaudios, nuk ka mundësi. Pse është shumë i vogël apartamenti. Pse është martuar ish burri? Se është edhe qeni, a kupton? Është edhe qeni. Ku ta hedhim qenin ne? Ku t'i lejmë rrobat e shtëpisë ne? Janë kujtimet e 40 viteve këtu. Na vjen pesh t'i hedhim në kosh të plerave gjithë rrobat e shtëpisë. Edhe qenin ku ta çojmë? Prandaj ne e kërkojmë këtë apartament me fjalë se jemi. Po ish burri është martuar? Jemi mbita shumë qia këtu. Ish burri është martuar? Jo, nuk është martuar, po rrin me një person tjetër, me një plak tjetër. Ndërkohë, je munduar që nëpërmjet ambasadës tonë të kërkosh ndihmë aty në Itali? Po, kam bërë kërkesë edhe ambasadës, po edhe konsulatës në Milano, po nuk më kanë kthyer asnjë përgjigje. Unë shkoj kudo që t'jetë strehimi. Sigurisht afër qyteteve, pse nuk duhet t'jetë në mes maleve, se nuk ka edhe kolegament, kupton? Po vajza i ka ndërprerë shkollën?
Vajza mëson për hesapin e vet, mëson vet, edhe kur është gati, shkon jep provimet. Ka 3 provime edhe pastaj e mbaron universitetin. Pse nuk është e detyruar me frekuentu universitetin e jurisprudencës, kupton? Nuk është si medicina. Për shembull, djali im që studion për mjek, djali studion për mjek. Është i detyruar që të vazhdoj ta frekuentoj universitetin nga dita e hënë deri ditën e premte. Dhe ditën e shtunë dhe ditën e diel bën tirocinion në për repartet e spitalit që shkojnë mbas mjekëve. E dashur Eva, mua sinqerisht më vjen shumë keq që ti ke emigruar nga Shqipëria që në vitet e para të demokracisë, që në vitin 1991. Pra një jetë të tërë, le të themi, ke aty në Itali, ndërkohë që fëmijët i paske... Edhe unë 16 vjeçe të arrin në këtë gjendje. Sinqerisht më vjen keq. Nuk gjenden fjalë për ta përshkruar. Gjithë kjo prej komshive të çmendur. Ne kemi 15 vjet që kemi nejtur aty. Nuk kemi kriju asnjë problem. Problemi ka qenë të tjerëve. Ne kemi një gjithmonë me gojën mbyllur, gjithmonë. Familjet e tjera e shisnin shtëpinë se nuk gjendeshin mirë, se është një vend ku drogohen njerëzit aty. Është një lagje shumë e keqe, kupton? Edhe njerëzit, familjet e tjera e shisnin shtëpinë. Unë nuk mund ta me shit shtëpinë. Edhe nga që ishim 2 gra vetëm, kupton? Ato kanë bërë çmos për me na shkatru me fjalë. Djali tim i vjen shumë keq, kupton? Po djali nuk ka çfarë bëj tashti. Djali im mua më ndihmon, po jo sot. Unë djalit nuk mund t'i them asnjë fjalë. Djali duhet të mësoj, ai mëson nga mëngjesi deri në darkë mëson, që të mbaroj universitetin, edhe t'jetë në gjendje, jo vetëm për ne, rreth parë për veten e tij, po edhe për familjen. Djali më don jashtë mase, edhe vajza. Janë të dy të përsosur, jo se janë fëmijët e mi, po janë shumë të mirë. Eva, ndoshta pyetja që do të bëj tani, ndoshta edhe nuk mund të ketë logjik për ty, se ti ke gjithë këto vite në Itali. E ke menduar të rikthehesh në Shqipëri? Jo, se fëmijët e mi mbesin këtu të dy, edhe unë du t'jem afër fëmijëve të mi, kupton? Se unë jam këtu prej 33 viteve. Edhe unë një nesër me do bëhem gjyshe. Edhe unë kam qef që të ri afër nipave të mi, kupton? Eva, po familja jote në Shqipëri, Eva, e di gjendjen që ke përfunduar pa shtëpi, pa lekë në mes të malit? Prindit më kam vdekur, nuk kam asnjë në Shqipëri. Motra, vlezër? Jo. Janë gjithë të emigruar, kush në Greqi, kush në Amerikë, kush në Gjermani, fisi, a kupton, fisi. Këtu në Itali nuk... E qartë. Me fjalat në Shqipëri as në Itali nuk kam një mbështetje, si me thonë. E kuptoj, por ata nuk e din gjendjen që ti ke përfunduar në mes të një mali aty në një zonë malore. Nuk e din, përderisa ato janë në mërgim, janë në pushtetet e tjera, unë nuk e nigjoj veten time që t'i them atyre problemin tim me i fjalë. Klaudia, përshëndetje. Përshëndetje, zonja Adeta. Mua më vjen shumë keq, fola me mamin, na më tregoi situatën dhe mua më vjen keq që keni përfunduar kështu. Ke ngelur vetëm me mamin dhe jeni atë garazh. Po, edhe ne sigurisht është një gjendje shumë e keqe dhe më fal, po jam prek shumë duke ngjuar një situatën se kena nevojë shumë në fakt gjithë të kohët e fundit. Edhe këtu në garazh edhe më përpara, sidomos se unë isha vetëm në shtëpi, mami punote ditë natë, vinte njerën në ditë, që kishte një pauze në puna, edhe më gjete mu, parë se bëjnë i gabime se jem rritë këtu, E qartë. po munojmë.
Edhe kur u kthete në punë, më gjente mu që isha disprume, se isha gjithë natën pa gjumë. Se këto kom shit poshtë, ishin dy, më them mostri, se nuk mund t'i quaj njeri. Klaudia, e kuptoj që ju jeni larguar nga banesë për shkak të disa komshinëve që kanë qenë përdorus të lëndëve narkotike dhe u kanë sjellë shumë shqetësime. Po. Por Po, në fakt ne mund të rritim deri në fund, deri sa të shitet apartamenti. Po, nuk kena mujt. Mund të keshim edhe mundësi me gjetë në kohë që kishte deri në fund që ushiste shtëpia. Mund të gjeshim një apartament për shembull, mami akoma punote. Po, nuk kena mujt, se na kanë boçmos që t'ikshim. Nuk rrishim ma, kupton, nuk e duroshim ma të situacionin. Ju jeni duke mbaruar studimet për drejtësi? Po, mungojnë 3 provime për me marru. Për me marrë lauren, lauren jurisprudent. Mund të uroj shumë suksese. Dhe uroj që të përfundosh sa më shpejt ato 3 provime, të diplomohesh dhe të fillosh punën e ëndrave të tua, atë që ti ke studiuar. Faleminderit shumë. Por jeta aty në atë mal, në atë garazh, është e vështirë për ju. Shumë e vështirë. Sepse këtu nuk ka si gjë, nuk ka punë, nuk ka edhe shtëpia me qira. Do me thënë, nuk ka si gjë. Edhe ne jena munduar këtu me kërku, për shembull, edhe këtu afër një punë ose një sistemacion me shtëpi, por në fakt nuk kena gjetur asnjë gjë. Edhe njerëzit këtu e dishin, edhe sindaku e dinte, por nuk na kanë ndihmuar. Kjo është e vërteta. Se ne, në fakt, i kena pyetur, kena qu edhe duke folë personalisht, edhe duke quar shumë email prej shumë kohësh. Kena qu shumë email edhe nuk na kanë ndihmuar asnjë. Kjo është e vërteta. Po me çfarë ushqeheni? Po duhet të bëjmë fatkeqësisht. Nuk na kanë ndihmuar. Me çfarë ushqeheni, Klaudia? Se mami s'punon. Atëherë, mami edhe ne ushqemi me sa kena pak, si thuhet, risparmi. Një risparmi të vogël lek, që kena punuar më përpara, e ne deshim me ilan ato për me pagu qëran, për me dha një anticipo. Por jena duke hec me ato lek, ne, për me ushuar. Vetë. Dhe ta mendosh, Klaudia, që këtu në Shqipëri të gjithë njerëzit i kanë syt nga emigracioni. Për ironi të fatit mendojnë se po u larguan nga Shqipëria mund të gjejnë parajsën, qoftë në Itali apo qoftë në një vend tjetër të Bashkimit Evropian, por ja ndodh që ti mund të ngelesh dhe në mes të 4 rrugëve siç ka ndodhur me familjen tënde fatkeqësisht. Po, kjo fakt kam folë shumë herë për kjo gjë me mamin. Se e di edhe unë që njerëzit në Shqipëri menojnë që duke shkuar jashtë shtetit, në Europë, gjithçka është, këtu thonë roze fiori, gjithçka e bukur, por e vërteta është, realiteti nuk është ashtu. Është bota, o një posto e pajeze, do me thënë, është gjitha ne njësoj, po them. Ma e keqja është se këtu as nuk ndihmojnë Itali. Ndoshta në për shtetet e tjera, mund të them, në Europën e Veriut, ndoshta ka ma mundësi që t'japin një njëm, kur je, do me thamë, në një gjendje shumë e keqe. Po këtu, vërteta është që edhe institucioni që do t'japin një njëm, fillimisht, nuk të ndihmojnë, edhe t'lejnë po, mes rrugës. Kjo është një gjë shumë, shumë e keqe, shumë. E dashu, Klaudia, por ti je rritur tashmë, je vetëm e në nëntë ënde, por çfarë keni menduar, sepse ato pak para që keni një ditë do harxhohen? Po, në fakt, kjo është, se në fakt në disfrimi kena pyet gjitha ne për një njëm, se me një nesër me do marojnë ato leket. Pranaj jena të bo qmos për me kërku ndihmë, për me kërku një sistemacion,
Po jena 2 gradë vetme, edhe pa një njeri që mund të na ndihmoj, shumë e vështirë. Është gati pamundur për ne. E dashu Klaudia, babai juaj është në moshë. Besoj është diku te 70 vjeç. Po, gati 70 vjeç është, po. Ai nuk është në gjendje të ndihmojë në këtë situatë që ju ndodheni. Jo. Na ka qu në herë pak lek, po. Na ka qu pak lek, po në herë rrallë. Edhe, po për mundësi për me na gjetë shtëpi, jo, ka thënë, nuk ka mundësi. Ai punon ditë natë bombardante, te një plak që është invalid, edhe nuk ka edhe mundësi me lan veten. Rrin ditë natë me atë. Ka mujt edhe ai për atë pak mundësi që ka me pyet shokëve kështu, a keni mundësi, po deri më sot në fakt nuk ka gjetë asnjë gjë për ne. Nuk ka mundësi. Unë uroj dhe shpresoj që këtë live modetën që ne po e realizojmë në këtë moment edhe ju po bëni këtë denoncim, këtë histori pikërisht nga shteti italian, uroj që ta dëgjojnë edhe migrantët tanë. Ne kemi numër shumë të lartë të shqiptarëve që jetojnë në Itali, që aty janë krijuar dhe komunitetet e shqiptarëve dhe ndoshta ndihmat që mund të mblidhen të ndihmojnë ty së bashku me nënën, sepse jeni 2 gra të vetme të cilat doni të punoni, të merrni një shtëpi me qira, të vazhdoni jetesën në shtetin italian, por keni ngelur në qiell të hapur dhe nuk dini çfarë të bëni në këtë situatë. Kështu që uroj ta dëgjojnë shqiptarë që jetojnë në Itali, komuniteti shqiptarëve aty, me shpresën që dikush mund ta ngrejë zërin dhe t'ju ndihmoj. Të ngrejë zërin në mbrojtje të nënës tënde, Eva, por edhe për ty e dashur Klajda. Është shpresa jonë, me vërtet. Ne ju falenderojmë juve, zonjë Odeta, që qenë shumë e mirë me ne, që na ke dhënë këtë mundësinë me fol. Jo, unë me thënë të drejtën, për të qenë e sinqert, është historia e parë që bëj në këtë live me Odetën, me një shqiptar, me një familje shqiptare emigrantësh që kërkon ndihmë se ka ngelur në mes të 4 rrugëve. Duke menduar që gjithnjë, jo se jashtë Shqipërisë është parajs, është fush me lule. Padyshim që edhe aty duhet sakrificë për t'ia dalë dhe për të punuar. Është një lloj si Shqipëria, le ta themi. Pjesa më e madhe e shqiptarëve që jetojnë këtu në Shqipëri, që vinë nga rrethet emigrantë quhen në Tiranë, pagojnë një qira, punojnë, e njëjta gjë funksionon edhe me ju që jeni përtej kufive të Shqipërisë. Jeni emigrant me një shtëpi me qira dhe bëni sakrifica. Por gjithnjë është menduar që mundësirat janë më të mëdha përtej kufive të Shqipërisë. Por nga kjo historia juaj po marr një mesazh shumë të fortë dhe një mesazh që dua të ta përcjell për shqiptarët që jetojnë brenda territorit të Shqipërisë, se jo gjithçka jashtë është fush me lule. Jo, po është vërtet. Në fakt, një gjë tjetër me thënë është që ne kena qenë viktimë e dhunues kundra grave, që është një gjë, është një problem që është shumë prezent në në shoqërinë. Ma tregoj nëna, ma tregoj. Nuk e di për Shqipërinë, po mendoj që në Shqipëri është ky problem. Po kur jena në Shqipëri është një plagë e madhe për sa i përket këtij fenomeni. Se kur ishte baba jem në shtëpi, këto gjëra nuk ndodhin. Edhe kur kanë ngelë 2 gra vetme, kanë bë çmos që t'ikshim. Kjo është një gjë shumë që na ka prek shumë e keqe, kupton? Nuk kam fjalë për ta shprehur sa kena vujt për këtë problem. Jo, shpresoj që na ndihmojnë me fjalë, na japin një ndihmë. Shpresoj dhe i falenderoj të gjithë. Klaudia. U bën 4 muaj këtu, në garazh, 4 muaj. Është një diçka, edhe një qen nuk mund të rrinë në garazh, jo ne. 4 muaj që ne hajmë vetëm panine këtu. Jemi 2 gra vetëm, po ne punën e kemi gati. Ne duam vetëm një shtëpi me qira, asnjë gjë tjetër. Ne punën e kemi kudo, se unë bëj asistencë personave të moshuar. Uroj që dikush... Vajza ime punën e ka gati, nuk është se i mungon puna, ne na mungon shtëpia me qira. Uroj që dikush...
në këtë live, shqiptar që jeton në Itali, mund ta ndjeki këtë live dhe t'ju ndihmoj realisht me një shtëpi me qira të gjejmë mundësinë si funksionojnë aty të gjitha rregullat, pra të bëhen bashkë shqiptarët dhe t'ju ndihmojnë, t'ju japin një krah ju të dyjave që jeni nën e bi dhe keni përfunduar në një garazh në një zonë malore të vetme në Itali. E dashur Claudia, ne kemi përfundu këtu nga violenca e komshive, e kondominit, se ne nuk do përfundonim në garazh, ne do gjenim shtëpin me kohë, se unë punoja, kisha një kontrat, po ato kanë bërë çmos që ne të dilnim, se qëllimi atyre ishte që ato t'ishin të lirë, mos t'ishin asnjë lart, që të bërtisnin, të bënin si mas qefit. E dashur Eva, e qartë, unë e kuptova historinë tuaj. Ju fatkeqësisht nga konfliktet që keni patur me këta fëmijë, keni humbur gjithçka. Keni humbur shtëpinë, jeni larguar, keni humbur kontratën e punës dhe tashmë nuk keni asgjë dhe nuk keni mundësi të merrni një shtëpi kur nuk keni një kontratë pune. Është e qartë, e kuptova, por dua ta mbyll me Claudion, e cila edhe ajo ka një mesazh, sepse e pash që në momentin që ti u prek edhe lotove, edhe ajo u prek. Claudia. Fakt, nuk kam fjalë për me fol, për më shpresi ndjen, se jena me vërtet çdo ditë gati çajme, se na kanë lënë vetën, 2 gra vetëm, nuk është e drejtë. Ne vetëm shpresojmë që dikush na ndihmojë dhe fillojmë një jetë normale, se nuk e na bë si gjë, as keq as njeriu, edhe nuk është e drejtë që 2 gra vujnë në këtë mënyrë. Jemi viktim. Claudia dhe Eva, forca. E kuptoj që është e vështirë situata që po kaloni, por nuk duhet të dorëzoheni. Do mbetemi bashkë në kontakt dhe ju përshëndes nga Tirana. Faleminderit, përshëndetje. Mirë të dashur miq, ne kemi ardhur në fund edhe për këtë live. Unë ju falenderoj që ndruat me mua dhe ditën e sotme. Ky live me Evën, këtë 66 vjeçaren nga veriu i Shqipërisë, e cila kishte emigruar prej vitesh në shtetin italian, së bashku me vajzën e saj Claudion, e cila ka lindur në Itali, është një mesazh i fortë për të gjithë shqiptarët që jetojnë në Shqipëri, ata të cilët ëndërrojnë të largohen nga Shqipëria, nga vendi i tyre, me mendimin se jashtë territorit të Shqipërisë, jashtë kufirit të Shqipërisë, në vendet e BE-s është fush me lule. Por ja çfarë ndodh me shqiptarët, dhe nuk është e para histori që denoncohet live me Odetën, janë të shumtë ata emigrantë të cilët duan të jenë pjesë e kësaj dritare për të rrëfyer tmerret që kanë përjetuar në emigracion. Qëndroni në vendin tuaj, dashuroni vendin tuaj, punoni dhe investoni për vendin tuaj, për familjen tuaj. Faleminderit miq.